Kash ne do t'i rikthehemi energjisë dhe frymës pas ditës sonë, duke më pritur në studio një tëftuar shumë të veçantë, të cilën e kemi patur më përpara për panele, për të folur për tematikat ndjeshme të familjes, të shoqërisë shqiptare, por sot do t'a kemi ndryshe në një profil dedikuar pikrisht në kujtim të babait të saj, si solisti pari teatrit operas dhe baletit, artisti popullit, ndërthemeluesit e institutit të arteve, pikrisht për baritonin e njohur zotin Ramiz Kovaçi, cili edhe pse shëndar nga jeta, patjetër kujtimi i tij mbetet, do të kujtohet edhe do të vlej për të çuar përpara breza të tërë që duan të investohen në këtë pjesë të artit. Për ta njohur më tepër pikrisht profilin e tij nga jeta familjare, nga jeta profesionale, nga jeta shpirtërore, ne do të kemi sot të ftuar në studio vajzën e tij, zonjën Rajna Kovaçi. Rajna dashur. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirësevini. Komplimenta. Faleminderit shumë. Pëlqyeni si gjithmonë dhe sillni një dritë në studion tonë. Me një libër, me një monogram të publikuar, një zë brillant dhe i papërsëritshëm Ramiz Kovaçi. Si ndiheni që e keni në duar këtë libër? Është gjë shumë e bukur, është një si një pjesë e imja më duket dhe kam shumë kënaqësi kur flas, kur e mbaj me vete, kur qëndron mes nesh, sepse ky është një portret që e ka bërë bashkëshorti im dhe ishte dhurata më e bukur. Dhe është vlerësuar si një nga pikturat më të bukura që ai mundi ta kapi, se e di piktura nuk është kollaj, duke e njohur, duke e ditur karakterin, talentin, vlerat e tij, ka bërë një gjetje të jashtëzakonshme. Dhe neve përveç se kemi në shpirt, e kemi gjithkohës në mendje, e përmendim për vlerat që kishte, për fjalët e me shumë rëndësi që na ka dhënë për jetën, që na ka përgatitur për çdo hap të jetës, ne kemi edhe si pikturë brenda nesh. Pra fizikisht edhe nga të gjitha, emocionalisht ai mbetet gjithmonë pranë nesh. Do të flasim për shumë detaje sot, për të njohur më tepër edhe në marrëdhënien që ka patur në familje dhe në gjithçka që u ka lënë në kujtimet tuaja sot, por patjetër edhe për kontributin e tij të jashtëzakonshëm në artin shqiptar. Kemi përgatitur një insert shumë interesante. Ndjekim së bashku dhe ndërkaq që ulemi në këndin tonë të bisedës. Faleminderit shumë. Faleminderit e dashur. Jemi rikthyer në studio. Rajna, gjatkohës që po ndiqnim insertin, unë shikoja dritë totalisht diellore në sy tuaj, por nga ana tjetër edhe shumë emocion, edhe një lloj përlotje, shumë gjëra bashkë. Kishit përgatitur shumë bukur këtë insert, ju falenderoj nga zemra, juve dhe Erin, si vajza me një kulturë dhe me dije që e plotësoni shumë bukur këtë emision, i cili na gëzon për ditë që e shohim me shumë dëshirë dhe me shumë gëzim. Dhe ju falenderoj shumë nga zemra që më ftoni. Me kënaqësinë më të madhe, është kënaqësia e gjitha jona, Rajna. Gjatkohës që po i shikonim materialin së bashku dhe që shikonit imazhet edhe skenën ku ai ka kënduar, ka qenë prezant vetëm disa nga të shumtat, le të themi. Çfarë keni, çfarë përjetoni, çfarë ndjeni? Ai ka kënduar të gjitha rolet e baritonit, edhe si të kompozitorëve shqiptar, ashtu dhe kompozitorëve të huaj. Këngën popullore e këndonte me shumë dashuri dhe me shumë profesionalizëm. Është pedagogu që e vendosi si t'ju them unë juve, si lënd mësimin e këngës popullore në Institutin e Lartë Arteve. Këndoi këngën popullore e pothuajse të gjitha trevave të Shqipërisë dhe kjo, si thuash, jepte akoma më shumë madhështi këtij këngëtari operistik që e diti ta këndoi kaq bukur këngën popullore shqiptare. Mori pjesë në shumë festivale të këngës radio-televizionit shqiptar, ku u vlerësua shumë herë me çmime të para, duke mos folur pastaj për këto konkurset botërore, ku në një nga konkurset që u bë në rang botëror, ku morën pjesë nga gjitha vendet e botës, ai mori çmimin e dytë të argjend. Kjo ishte një vlerësim shumë i madh dhe një, si thuash, një fitore e tij që tregoi për punën e jashtëzakonshme që bënte ai në këtë profesion kaq të vështirë, ku e ka trashëguar dhe vajza ime Ramona, që është me të vërtetë një profesion shumë i vështirë dhe duke ditur që ai la disa leksione shumë të vlefshme për kanton, që si thuash është një
një profesion shumë I vështirë për të kapur, sepse nuk është për shumë si gjuhëletërsia, anglishtja ose inxhinieria ku I ke të gjitha leksionet gati dhe ti e zgjidh problemin ose ekuacionin. Kjo është një profesion shumë I vështirë I cili duhet kapur në një farë mënyre, ku duhet spikatur patjetër talenti dhe gjithashtu dhe puna e palodhur. Pra, baba I mla shumë leksione, të cilat I kishte shkruajtur me dorë, dhe Ramona I situash I zbardh dhe në këtë mënyrë neve bëm librin. Pra, libri jonë përbëhet nga jeta e ti, nga lidhjet e ti familjare, nga kruja e ti e dashur që e deshi jashtë zakonisht shumë deri në fund të jetës, dhe gjithashtu edhe nga leksionet të cilat janë shumë të vlefshme për studentat e institutit lartarteve. Para dy ditësh ne ishim në Kosovë, ku si pari I festimeve të pavarësisë Kosovës, u hap me një aktivitet shumë të veçantë, me promovimin e monografisë babait tim, ku spikati një përgatitje arzakonshme, një dashuri, një njohje, unë u çudita se si ata I njihnin kaq mirë babain tim. Se si ato kritikë të muzikës I kanë me një dije të jashtëzakonshme për sa I përket operës, muzikës shqiptare, muzikës botërore. Dhe më vonë pastaj u bë dhe një koncert shumë I bukur ku këndoi dhe Ramona krahas këngëtarëve të gjithë trevave shqiptare. Pra kjo ishte një, si thua, një ftesë shumë e bukur, e cila do të mbetet e paharruar për mua, sepse njëkohësisht mu duk sikur edhe babi më pati ëndër të këndoi në Kosovë dhe nuk arriti dot të këndonte në Kosovë. Dhe më vjen shumë keq, po më duk si kur ishte aty, mori pjesë mes nesh, e ndoqi këtë fest të bukur të muzikës. Kur filluat realisht me ndonit që gjithçka me dërshkrime, me gjithçka ka bërë në jetën e ti, personale, profesionale, ti përmblidhnit në një libër, dhe sa kohë ju është dashur për ti kopsitur të gjitha? Kjo ishte në fillim, kur e morëm si vendim, ishte shumë e vështirë, sepse akoma nuk e mendonim dot që ai nuk gjendet më mes nesh. Dhe ishte shumë e vështirë tek ne. Mua nuk më linte emocioni, nuk më linin lotët, sa ulesha në kompjuter, qohesha, Ramona më jepte mbështetje dhe më jepte fuqi, si thuash, me atë rinin, me atë bukurin, me dashurinë e jashtëzakonshme që pati për gjyshin e vetë. Dhe kështu neve vendosëm që, duke qenë se edhe mami ishte gjallë, do me thënë ishte shumë mirë dhe në tregoj edhe ngjarje të ndryshme të cilat neve dhe nuk I dinim. Plus që duke qënë një grua shumë e zgjuar, shumë e kulturuar, ajo I qëndroj pran dhe disha të them që një artist duhet ketë pa tjetër pran një njeri që ta kuptoj. Se ndryshe nuk arrin dot asnjë gjë. Është shumë e vështirë, por kur I thon në qofse ajo e don, e vlerëson dhe e mbështet artistin, ai do të arrijë majat më të larta. Dhe unë them që një nga vlerat e mëdha të mamës time dhe pozitat që zuri baba im në artin dhe kulturën shqiptare ishte edhe kontributi I saj jashtëzakonshëm. Atjetër. Si e kujtoni, Rajna, mëse shumë ti babain tuaj në ambjente të familjare, si një baba autoritar, jo, në shtetës, absolutisht, më shumë shok me ju. Shumë shok, shumë I dashur, jep të dashuri, mbështetje, optimizëm, dhe në çdo moment nuk I njihte këto, si thuash, se ekzistojnë artë, ju e dini që ekzistojnë nga një qik ato egoizme dhe ato, baba im nuk I njifte ato, I kalonte në mënyrë shumë të çuditshme, nuk I vinte re, dhe duke shprehur gjithmonë optimizëm, sinqeritet, më thoshte, shiko, jep ju dashuri njerëzve, se në qofë se nuk e kuptojnë për momentin, do vi dita që do e kuptojnë. Dhe më thënë, tek shpia jonë, kishte gjithmonë njerës, vinin, pa fundësisht, a I mbështeste, I ndihmonte, mamaja ime që kalonim atëherë, kemi kaluar shumë momentet vështira, ju e dini dhe nga në ekonomike, dhe mamaja ime ishte nga goja atja u jep të njerëzve, sa shumë krutan kanë ardhur, sa shumë e deshi krujën pa fundësisht, gjdo javë do shkonde në krujë, babi po lori. Marë dhe një veçantë me krujën dhe besnik I qytetit e tia. Jashtë zakonisht, patriot, me një dashurit jashtë zakonshme për Shqiprin, për krujën sidomos, me një vlerësim, po dhe krutanët e deshën dhe duan shumë e vlerësojnë jashtë zakonisht. Është përgatitur tani një bust
dhe presim që më 22 mars që e ka ditë lindjen ta vendosim në hyrje të domethënë të qendrës së Krujës, ku pak më poshtë është rruga Ramiz Kovaçi dhe lagja Ramiz Kovaçi. Pra e ka bërë shoku i tim Muntaz Drami, mik i në liceun artistik, ku kur e punonte i flista, ishte shumë prekse. Shumë bukur, e ledhatonte, kështu e mbante afër, ai ka derdhur në bronz, është një vepër shumë e bukur, e ndërtuar me shumë dashuri, e krijuar me shumë dashuri. A këndoi në shtëpinë tuaj, Rajn? Patjetër. Ne kishim piano dhe papa im ulej, po thuaj se për dit, sepse këtë thoshte, në qovë se e le një dit kanton, të le një avë, në qovë se e le dy dit, të le një muaj. Pra e kishte, shko pasion të jarë zakonëshëm, kjo ishte një pasion që unë nuk do të jaharoj kur ati njeriu. Deri në fund të jetës, a i ka kënduar, sepse a i u largua shumë i ri nga kjo jetë dhe ishte në Izmir, ku në Turqi eftuan në operë në Izmirit, Stambolit, Ankaras, ku a jep të mësime dhe kaloi pothuaj se të gjithë solistët e këtyre teatrove, dhe ata thoshin që ne nuk e duam skalën, mëse në na erdi skala këtu tek ne mes nesh. Pra, vlerësuan jashtëzakonisht, jo vetëm për vlerat e ti si profesionist, por dhe vlerat e ti njerëzore. Kjo ishte shumë e rëndësishme të i baba im. Cilat kanë qenë disa nga vlerat e ti më të mëdha, ose si, çfarë kujtoni ju më së shumti sot nga ai? Shikon, neve kujtojmë çdo në shtëpi, kujtojmë pothuajse për ditë çdo shumë shpesh, domethënë çdo minutë, çdo orë, sepse ishte shumë i pranishëm në të gjitha problemet tona. Ai nuk mërzitej kur, ai gjithmonë t'i jepte zgjidhje. Ai ishte gjithmonë, domethënë, si thua, i jepte zgjidhje gjërave me dashuri, jo me inat, jo me urrejtje. Nuk ekzistonin këto gjëra tek ne. Asnjëherë. Po ashtu ishte edhe mamaja ime. Asnjëherë nuk mendonin për, domethënë, për të kundërtën e gjërave, asnjëherë. Gjithmonë dhe më thoshte që çdo moment sinqeriteti dhe drejta të ndihmon dhe të shpëton. Dhe këtë e keni si njësi... Si moto të jetës, si moto, të them të drejtën. Tamam, si moto të jetës. Ishte një artist shumë i madh, në plot kuptimin e fjalës, në mënyrën si rinte, në mënyrën si luante, si interpretonte, kishte shumë elegancë në të gjithë, domethënë, në të gjithë qenien e tij. Ishte disiplinë në shtëpinë tuaj? Shumë disiplinë. Disiplina kene erdhi, domethënë, si të thuash, gradualisht, sepse nuk vendosej kështu me dhunë ose me, si të thuash, me... Vendosej në mënyrë të si të thuash, të natyrshme dhe shumë të këndshme. Kështu që... Një disiplinë e diktuar dhe nga arti dhe nga puna? Dhe nga arti dhe nga puna, pa tjetër, të gjithë artistët janë të disiplinuar, shumë e çuditshme. Unë e vërej dhe tek vajza ime, këtë orari, disiplina, do me thënë ato e kanë çdo gjë të programuar, sepse kështu e kanë jetën. Cilat kanë qenë disa nga vështirësitë që i ka kaluar, ose sfidat më të mëdha të jetës së ti që ti mban mend që keni kaluar së bashku si familje? E përmendë shumë shpesh prezencën edhe faktin që nëna juaj ka qenë shumë pranë ti edhe si bashkëfutare në çdo hap. Në çdo hap, ashtu është. Mamaja ime ishte huaj dhe kjo jo pak, domethënë ndikoi në atë kohë, megjithse njerëzit e respektonin jashtëzakonisht, njerëzit e babait tim e donin shumë. Unë kam pasur një hall që ishte hall Fatimia, të cilën e donte kaq shumë, edhe mamaja ime, edhe ajo na donte shumë. Pra, në çdo moment, gjithçka është kaluar me dashuri, ku mamaja ime thoshte, shiko, mos u mërzit se nesërmja është gjithmonë më e mirë se sotshmja. Pra, besimi për të ardhmen, shpresa për të ardhmen, na ka ndjekur çdo moment. Ajo ishte një grua shumë e fortë, kaloi shumë peripeci, kaloi probleme të mëdha të cilat ishin të kohës, sepse ishte një diktaturë shumë e rëndë. Por në sajt mençurisë, dashurisë që kishin me njëri tjetrin, familja mbijetoi dhe familje shumë e lumtur. Dhe kjo është për të duar të rokitur e gjitha dhe më vjen shumë mirë që e ndajmë këtë gjë edhe që kështu ka shkuar e gjithjeta. Rajna, nëse do të thoshim që
të rinjve do të shërbej i kulibër, për të kuptuar se si mundet që një rrugtim në artë që dhe tham që shëshërohet me sfida dhe me vështërsi në terenin shqiptar, po ashtu, qëfar do të gjenë brënda kësaj monografie? Njërë dhe shatë të them që libri është hapur me fjale dhe mrekullushme të miku të babaj tim, të madhi Dritë Roa Golli, ku ai e vlerëson jashtë zakoni shumë si njeri dhe si profesionist. A mund të lexojmë diçka? Po si, me dëshirë, mund të lexosh. Do preferoj ata dëgjojnë nga ju. Dhe si pas të madhi Dritë Roa Golli, baba im kishte kohë që ishte hyrë në Evropë. Dhe kjo është një vlerë shumë madhe, sepse kur këndonte në përskenat botërore, nuk ishte asë një ndryshim nga këngëtarët e tjerë. Pra, ishte niveli jashtë zakonisht i lartë që nuk e tallonte nga artistët e tjerë të mëdhenj të botës. Dhe kështu që me shkrimin e tij, me dorën që i dridhej për shkak të moshës, ai e shkruajti shumë me dashuri këtë hapjen e librit të babait tim, Ramiz Kovaçi, artisti dhe njeriu. Ramiz Kovaçi është një ndër figurat e mëdha të artit dhe të kulturës sonë. Me talentin e pa diskutueshëm, me zërin e mrekullueshëm, me mjeshtrinë e lartë artistike dhe me punën e tij të palodhur e të vetëdijshme, ai u bë një ndër kolonat e forta që mbajtën në këmbë teatrin e operës dhe baletit shqiptar, duke i arritur atij nderin dhe autoritetin artistik dhe duke na lënë të sigurt trashëgiminë e brezave të rinj. Teatri i Operës dhe Baletit me artist si Ramiz Kovaçi u bë një ndër elementet e rëndësishëm për të hyrë në Evropë. Veprimtaria e Ramiz Kovaçit luajti rol të rëndësishëm në përhapjen e muzikës skenike dhe me edukimin e njerëzve me këtë gjini që është, domethënë, pak si më e re për popullin tonë. Prandaj Ramiz Kovaçi, si artist i shquar dhe si njeri me virtytet e larta, humane dhe shoqërore, është i prirur gjithmonë drejt për parimit, meriton vlerësimin më të lartë, si që është aji në deri kombit. Dritë Roa Golli, baba i më bënë në deri kombit, po, është bërë në deri kombit, është një artist që me të vërtet i shkon fjala artisti popullit, sepse nuk ka lën minier, fush, nuk e di uzin, fabrik pa kënduar. Dhe këtu ka një fotografi shumë të lezetshme, ku janë një qere, ku, do me thënë, nuk është më viti 36, por vazhdojmë të kjo, shiko këtu mes njerëzve duke kënduar. Një të regojnë për publikën e. Po. Shiko sa njerës ka që po i dëgjojnë, pa fundësisht. Pastaj në arë, duke korur grurin, shkoni edhe këndonin, bënin koncerte, me një fizarmonik, shiko sa thjeshtë, me një fizarmonik. Me një fizarmonik në duar dhe gjithë njerëzit. Dhe gjithë njerëzit të mahnitur duke i dëgjuar. Kjo pastaj në qere është e jashtë zakonshme. Wow. Artista ka që të më dhejnë, sa që më bjën dhe keqë. Po sepse... Si kur u hargjuan, thë me vedën time, por nga një ana tjetër, kjo ana njërzore, dhe ka shumë ana edhe i lartëson, me ndoj më shumë. Ashtu, dhe me thënë tani, nuk mund të mendojt një gjë e tilë, që artistët të shkojnë edhe të këndojnë, por ama... Qfar kujtime. Qfar kujtime, është jashtë zakonë. Dhe sa mirë që janë ruajtur të gjitha këto foto dhe shërbejnë. Baba imi, fotografinë gjithmonë i shkruan dhe poshtë. I shkruan dhe në detajtë. Dhe kjo ishte një gjë shumë e mirë për ne, sepse në dha në mundësinë që të nëzjerim në këtë liber dhe të komentojmë, poshtë duke vendosur shkrimin e ti. A ka një prej atyre fotografive që të ka prekur mësë shumë ti, Rajna? Kjo është shumë... Që e kemë që atë ju themun, një thjeshtësi deri në madhështia e ti ishte, jashtë zakonshme, por nga një ranë ishte dhe ajo thjeshtësia njërzore. Që me ndoje ka lartësuar edhe më shumë. Ka lartësuar akoma më shumë. Kjo është shumë e bukur, kur të regon që në 69-ën, kanë shkuar dhe kanë bërë 25 koncerte në të gjitha fshatrat e Tiranës. Dhe në një kohë nuk mundet të kalonin me këmë sepse ishte lumi i rëmbyshëm dhe u vendosin në këtë qere dhe këshu ka shkuar duke kënduar dhe duke kaluar sa e bukur shumë e bukur është por ama nga njëra anë dhe e lodhshme dhe si thuash por duke qënë që e donin kaq shumë të profesion e dashuronin i kalonin gjërat me durim, me situash, me atë besimin në të ardhmen.
Ne do të vijojmë të flasim sërish për këtë monografi, për artistin Ramiz Kovaçi dhe për kujtimet që sot kanë mbetur, por mbi të gjitha si një shenjë mirë edhe si një patjetër si një vlerë kaq e madhe për të gjithë ata që duan pa ashtu ta prekin artin, edhe si një shembull kaq frymëzues për të gjithë ata që duan të shkojnë sa më lart. Dhe më vjen mirë shumë që sot ju kemi në studio dhe ndajmë përveç se detaje nga jeta e tij profesionale, për ta njohur edhe më së shumti nga ana personale, nga ana familjare dhe mbi të gjitha jam e impresionuar. Patjetër kemi lexuar dhe dim informacione, por kur i marrim në mënyrë kaq të drejtë për drejtë nga ju që jeni vajza e tij, se çfarë ka lartësuar më së shumti, ëh, dhe ka qenë pikërisht thjeshtësia edhe për ulja e ti. Ne do të kemi një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe do të vijojmë sërish. Po unë desha të falenderoj botimet tuaja ena që kanë bërë një libër kaq të bukur. Do vijojmë të qëndrojmë gjëra për ulja e publicitet. Jemi rikthyer në studio dhe do të vijojmë të flasim edhe pak për librin. Po, ndaj një falënderim, Rajna, pak më parë. Po, ndaj falënderimin për botimet tona, për zonjën Irena Toçi që ka bërë me kaq dashuri dhe me kaq kujdes këtë libër, duke filluar që nga mënyra e vendosjes fotografive, e letrës shumë bukur, gjithçka e kopertinës që është shumë e qelluar për gjithçka. Unë e falenderoj nga zemra. Për ju si vajzë e Ramiz Kovaçit, është pa tjetër nderë, po ka qënë nga ana tjetër edhe përgjegjësi, për të quar për para e mërinë ti, si e keni parë? Ashtu është, unë e kam si parim që mos ta shfrytëzoj emrin e babaj tim, e kam shumë kujdes këtë pikë, unë e kam krenari, ai është shumë i madh, është i pazëvendësueshëm, deri më sot akoma nuk është zëvendësuar, them drejtën, e them me plot gojën këtë gjë, dhe si thua, e kam lënë në madhështinë e tij, të jashtëzakonshme, ku unë jam pranë gjithmonë vajza e tij. Kjo është shumë e rëndësishme për mua. Si ka qenë ky lartësimi këtij kujtimi edhe tek familjarët tuaj, tek fëmijët, tek Ramona? Tek Ramona ishte shumë e veçantë, kur Ramona shkoi për herë të parë në Sofi të Bullgarisë dhe këndoi në atë sken ku, si thuash, inxhinieri zbatues i operës Sofis ishte gjyshi im, pra stërgjyshi Ramonës. Baba im ka kënduar atje, ka mbrojtur diplomën, ka kënduar disa herë, është vlerësuar nga këngëtarët më të mëdhenj të asaj kohe, dhe pastaj këndoi dhe Ramona. Pra, jeta është plot me surpriza, plot me gjëra të bukura, dhe e kam si thuash, si nga dhurat, nga prindet e mi, që momenti duhet jetuar, jeta duhet parë jo vetëm nga ana e keqe, por gjithmonë duhet ta shohim nga ana pozitive, nga shpresa, nga optimizmi, nga dashuria për njerëzit. E lumtur, po ashtu që po çohet përpara emri i tij edhe nga Ramona, edhe nga Ramona. Jashtëzakonisht, nuk kam fjalë, nuk kam lumturi, krenari, gjithçka që Ramona u bë një këngëtare shumë e madhe ku i ka për para syve, me gjithë se ishte shumë e vogël, të gjitha ato, si thuash, bisedat, dhe fjalët e babait tim, sepse gjithmonë duke i biseduar dhe nga ana jon, ato fillojnë edhe bëhen edukat në familje. Pra, fëmijëve duhet gjithmonë t'i mbështesim, sidomos në pasionin e tyre, në dëshirat e tyre, duke i udhëhequr dhe duke i drejtuar rrugën. Sepse kjo ka shumë rëndësi, duke qenë të rinj dhe të vegjël, nuk mund ta dinë rrugën që duhet ndjekin. Por pasioni dhe ajo udhërfimi ynë e bëjnë atë që të arri aty ku duhet. Është shumë puni i dashur Ramonës për të ngjitur këtë shkallë. Shumë. Është profesion shumë i rëndë dhe ajo ka një fat të madh që ka një bashkëshort që e kupton, që e mbështet, që i jep rëndësinë e duhur, dhe kjo ka shumë rëndësi, ka dy fëmijë të mrekullueshëm, është një familjare shumë e mirë, pra kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është gjë më e rëndësishme, themi. Është gjë më e rëndësishme. A do të lexojmë edhe diçka tjetër? Ne lexuam pikrisht atë që i madhi dritor Agolli ka shkruar, edhe siç po thoje me dorën që i dridhej. Por nga ana tjetër, po më thoje pak më përpara që ka edhe diçka
Tjetër të veçantë në libër apo jo? Ja? Më duket lidhet me krujen, me atë që ishte pikë në zemër për. Kurtanët kanë bërë një poezi për babain tim dhe kjo ishte surprizë shumë e madhe për mua. Njëkohësisht babai im merrte pjesë në të gjitha hallet, në të gjitha problemet e kurtanëve, për si nga shëndeti, si nga nuk di t'ju them domethënë. Dhe njëkohësisht babai im ka shkruar shumë edhe nëpër gazeta. Dhe probleme të ndryshme i shkruante me shumë art, si të thuash. Pra, ai nuk ishte gazetar, ai ishte artist, po problemet dinte ti shpjegonte kaq bukur saqë duke sikur ishte një gazetar i vërtet. Ne kemi botuar shumë këtu tek libri, pjesë nga shkrimet e tija. Dhe mund ta filloj poezinë. Jehon sot ky mal i Krujës, e dëgjoni gjithat dheu, po këndon Ramiz Kovaçi, apo flet vet Skënderbeu, me 22 mars lindi, ky artist i madh shqiptar. Këta që janë, ata që vinë, për të do t'jenë krenar. O Ramiz, Ramiz Kovaçi, kënga jon burimi gurt, ti ke qenë do të mbetesh, kroj i kalasë Krujës. Në Izmir të Turqis, të pushoj zemra, kënga s'ndali, Arnaut i bariton, shqiptari ideali. Këngëtar, artisti poplit, ndiri Krujës dhe i Shqipnis, zani ti si bilmbilmali, lasu mbyll të përjetësis. Wow. Shumë e bukur është. Shumë e bukur, vërtet shumë e bukur. Kjo pra është gjëja më e madhe që mund të arrijë njeriu në jetë, që nuk blehet me para, që nuk ka pasuri ta mbuloj. Kështu që është edhe për ju kruja dhe pulesa e vizitonim pasherë. Pa tjetër, shkoj shumë shpesh, me shumë dashuri, kemi shumë kujtime aty, kemi njerëzit tonë, të cilët po thuj se kanë ardhë të Tiranë, po kemi dhe ca ati që kanë mbetur për të na pritur neve kur të shkojmë. Kjo është gjë shumë e bukur. Më vjen shumë mirë për gjithë shka ndam sot me publikun, duke ju falenderuar shumë që ju kishim në studion tonë të pasdites. Sa mirë që ju kishim së bashku me librin tani të finalizuar me këtë monografi për Ramiz Kovaçin, një zë brillanta dhe i papërsëritshëm absolutisht, edhe faleminderit dashur Rajna që ndave edhe detaje nga jeta e tij për ta njohur më tepër edhe dashur Rajna. Edhe si njeri edhe për atë që e ka kthyer në një person madhështor, por që mbi të gjitha ka qenë thjeshtësia e tij. Njeriu i madh. Absolutisht. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju.